فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ومحبوبه ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. حمد فلم دريم تكوين الله سبحانه وتعالى أت أفلم دروي مدات بريتي فعلا ديهم كركوين. صلوات السلام دعاتون دروي محمد صلى الله عليه وسلم. Familjes ti të ndërshme, shokve ti besnik sahabë radiallahu anhum, gjithë atyre që kanë pasur rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ata që po e pasojnë tani në këto kohë dhe ata që do ta pasojnë deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër besimtar, jemi në vazhdim të ligjëratës tonë me hijrëtin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, apo mësimet e nxjerrura nga hijreti apo shpërngulja pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nga Mekja për në Medinë. Javën e kaluar kemi mbet aty ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u vendos në shpellë dhe u ngjitën lart armiqtë e Allahut dhe të Islamit, dhe Allahu subhanahu wa ta'ala ndihmoj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam me një fjalë ndihmoj të drejtën, ndihmoj të mirën, ndihmoj Islamin, dhe u erësoj syt aty në dhe nuk mundën me pa pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, nga se tham mendimi më i saktë është se nuk ka pas as marimon dhe as zoj, dhe nuk qëndron ai mendim, dhe kur ju na afru tek ajo shpellë. Të ndëruar vëllezër besimtarë, natyrshëm njeriu kur doje më fshehet dikund, dhe dikush kur e njek dikan, kur e kërkon dikan, kur e lyp dikan, natyrshëm kur s'ka kur zhovish, nëse është ndonjë vrim dikund, ndonjë shpell, natyrshëm njeriu duhet më kërkuç aty ku mund më fshehet dikush. Nëse në hapësirë nuk ka, nuk shifet as dëgjoj. Natyra
natyrshmëria e njerëzit e bën që njeriu me kërkon me kërkuu dikon me lyr dikon që është ku nuk shifet. Andaj në atë kohë të lartë e vetmja mundësi për të fshehë ka qenë që kjo shpellë e vogël ku ju në mshehë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me Ebu Bekri. Dhe kjo është për me na mësu neve dhe me forcu bindjen tek ne në ndihmën e Allahu subhanahu wa ta'ala, se kur don Allahu jalla wa ala me ndihmu robin e ti, kur don Allahu jalla wa ala me ndihmu fejen e ti, kur don Allahu jalla wa ala me triumfu dhe me ndihmu të drejtën, Allahu jalla wa ala thot kun fejekun. Yuridun liyutfi'a nur Allah wallahu mutimmu nurihi walau kariha al-kafirun. Dëshirojnë me fik dritën e Allahut subhanahu wa ta'ala, përse Allahu subhanahu wa ta'ala thot edhe më shumë e zgjeron dritën e tij, edhe pse këta kjo nuk i pëlqen pa besimtarëve. Andaj kur doja Allahu xhallahu ala me triumfu dhe me çu përpara dinin e tij, nëse këtë dunjaja më lidhë, shuka thonë për nga mbejli sallallahu alaihi wasallam ibn Abbasit, o alem, lewi qëtema, dije se nëse këtë më lidhën, këtë njerëzimi, dhe gjinët dhe njerëzit më lidhën, e një në fa'u kemi shej, me të bo dobi, diçka nuk kanë mundësi me të bo dobi, përveç atë s'ka Allah e ka përcaktuar. Dhe nëse këtë njerëzimi më lidhën, e një durru kemi shej, me të bo dam diçka, nuk kanë mundësi me të bo, illa ma qad katab Allahu lak. Nuk ka mundësi me bëu përveç asha Allahu subhanahu teala ka përcaktuar dhe ka shumë për ty. Andaj Allahu xhallahu ala i thën rregullat. Syt janë për me pa natyrshmëria, njerëzit është me kërkuën shpellë aty, se s'ka në horizont kuzhë, por çdo donë me na tregu Allahu xhallahu ala me na forsu neve bindjen Allahun subhanahu teala që kur don Allahu xhallahu ala i thën edhe natyrshmërit i merë edhe shikimin, edhe dëgjimin, ma dje kur ju në afru të këshpela, ata kanë bo biseda me një tjetërin, Ebu Bekri duke u mërzit, ka unë u afru një ja Rasul Allah, nëse diku shikon poshtë, mi shef kont, leje që Zotë ja ka marë të shikuarit, ja ka marë të dëgjuarit, me dhe nuk e bithnejnë, Allahu thali thuma, që ka me ndonë për dy, i cili Allah është i treti me ta. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pasi që ata kontrolluan, qëndruan, pushuan, vendosën me kërku span kur zho, zbritën nga kodra, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam qëndroi 3 natë aty, siç kemi thënë në javën e kaluar, dhe u largu nga ajo shpellë dhe filluan rrugën drejt Medinës. Rruga që e ka ndjekë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me shkuën në Medinë është rruga të cilën e kanë ndjekë karavanët. Mirë po, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ka qëndruar vazhdimisht në rrugën e karavaneve që u kanë njohur ai rrugë, mirë po ka qëndruar përballë, domthonë ka ecë, si kur më thon tash rruga e autobanit dhe rruga e fshatnave atje. Ka ecë domthonë larg rrugës njohur. Pse se me ecë në rrugën e karavaneve ka mundësi dikush më e pa dhe më informata që më përhap aso kohë domthonë me keçë po po e kërkojnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam madje kishin marrë një vendim që kush e gjen pejgamberin të gjallë apo të vdekur i ka 100 deve. Shumë e madhe, çmim i madh. Normal që njerëzit si se kanë qenë me përfitu këtë mundësi. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka ecë pak më larg nëse rruga, e herë pas here ku ka pas vështirësi kjo rrugë, u detyrua me dal në rrugën e karavanëve të cilët tregtarët thonë se kanë shkuar drejt Medinës. O të gjatë asoj kohë që ju kanë dash për pak kohë me hesë në rrugën kryesore, jënë më shtjelu, dënë dhëtë kanë vendosë, dhëtë kanë kohë këtë të në që të mos njifën, që të në kuptonë kjo me i marë sebepët, besimtari duhet me i marë sebepët, edhe pse Allahu xhallahu ala është me ty, mirë po të ditush me i marë sebepët, po të edhe kanë shpejtu në hecje, kanë hecë shpejt. E normal, njerëzit që ju në konë, nuk ju është pa ftyra atyre dhe kanë shpejtuar hesje, fillimisht i tërheqin vëmendjen e të tjerëve, tregtarëve të tjerë kanë pa, kanë përcjell njerëz. E disa që janë kthyer prej Medinës me këto disa tregtar, të rrugës kur i kanë pa domën informata kërkesat që po jemi duke kërku Muhamedit, thotë tregojnë se kemi pa rrugës, disa herë kemi pa do njerëz që
hyshin rrugën tonë, shifshim, hesin shpejt për të mbuluar koka dhe të nëmë. Atëherë thonë, këta koka sigurisht Muhammedi me shokun e tij dhe ai cili ja ka tregu rrugën, i cili ka qenë pabesimtar. Abdullah ka pasim në atë ku. Solaka ibn Malik, ka qenë një luftar i njohur, mushrik pabesimtar, edhe kalor si njohur, mundësia e mirë një qindeve me i fitu, kure shef që këta po buon gati me dal me i kërku në qatë rrugë, dhe të jojo, aty së është Muhammedi që ta tre persona. Ata tre persona janë njerës të mi që unë i këmë dërgu, me ndjekë Muhammedi, në rrën e rahat. Dhe të me njëherë, me që mase i binda ata, i kapa kalin tem edhe me shpejsi, vazhdova rrugën. Dhe të dhe kuro afrova në afërstit për nga mberi sallallahu alaihi wasallam, e gjatë rrugës, dhe të Ebu Bekri radiallahu anhu, nga njëherë heste para për nga mberi sallallahu alaihi wasallam. Nga njëherë heste mbrapa për nga mberit, nga njëherë anën e djathë, nga njëherë anën e majtë, vazhdimish kështu, 500 km. Rrugë dhe ditore. Dëmonë normal rruga prej Mekës për Medine është bo për 10 ditë, me pushime, me pauza, me deve. Ndërsa për nga mberi sallallahu alaihi wasallam i ka bo 11 ditë, shkaku që thash ka hedhë në atë rrugën jëtë njohur, me fështirësi që i ka pasë. Thot Ebu Bekri 10 ditë shtu vepronte. I thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, çka po çtynë Ebu Bekri herë para meje për hesë, herë mbrapa, herë ndjathën të majtë. Thot, ja Rasulullah, jëmë duke të ruj dhe po du me usiguru, se ndoshta pej para të vjen dikush që të sulmon, e nuk shifët, t'ja munaj që po sulmohën. E nëse dikush jenë nga mbrapa të sulmon, t'ja munaj pari që sulmohën. E nëse dikush anasht, ndjathën të majtë, unë sulmohën. O ta përdojnë me dhonë jetën për mua, Ebu Bekri, kështu vjetët për nga mbire sasëllë. Thot, pa, o i dërguar i Zotit. Ska rëndësi jetën e Ebu Bekrit në krasim me jetën tënde. Nëse vdes Ebu Bekri, vdes një njeri. Nëse vdes Muhammedi, vdes Islami. Nëse nuk kuptohet Islami dhe feja pa ty, ja Rasulullah. Zotit ka dërgu me jam su njerëzve Islami. Thot, edhe gjatë qësoj kohë që Ebu Bekri, kur qëndron qëllon mbrapa pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe vreni kalors Suraka i nxun rrugës, thot kur u afru me shpatën e tij Ebu Bekri radhiyallahu anhu, thot ja Rasulullah, mbrapa nesh është një kalors që po shihet se është i pajisur mirë me armatim, një kalë të mirë. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ishte duke lexuar Kur'an. Thot, wallahi, thot Ebu Bekri, nuk e lëvizi kokën e ti për nga mbejri sallallahu alaihi wasallam. Qetësit plot, një njeri cili po hik, një njeri cili i dëbun për i vendit ti, për i vendlindjes ti, një njeri cili është në hikje e sipër, me frik, thot, kur i thash që e alë një kalors, donë me nasulmu, thot për nga mbejri sallallahu alaihi wasallam, ishte i qetë. Thot, nuk e kthej kokën me këshyrë, kush qyshte? Ta vazhdoj me kënu Kur'an dhe e boni një dua. Allahumma kfini bima shit, o Zot, mbro mua, siguro mua, ruje mua nga sherrri i atij, bima shit, me çka dushti. Okej, okay, feshit, edhe çysh dushti, me çka dushti edhe çysh dushti. Dhe bona fitimtar nga ai. Po sa tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam këtë dua, pa e kshyr mrapa. Thot, ra Suraka pe kalit, rëzu. Thot, hypi herën e dytë, të njëjtën doa ata për nga mberi, sallallahu alaihi wasallam. Ra dhe herën e dytë, edhe herën e tretë. Thot, Suraka, kur njëjtën teme, asë njëherë s'kisha ra pe i kalit, kur heqë edhe në luftim. Thot, kur e pashtu, i thash, ja, Muhammed, o Muhammed, pasha Allahin, une e di që ti e njeri i ndalum, dhe mon e i ndalum, smuj me të prekun, a smuj me të bo kur zhohë. Nëse Allah e të mëronë ty dhe të ka garantu, edhe pëse u konë pa besimtar. E di këtë punë dhe kuptova tash më u binda. Thot, pa ka mundësi me madhonë ti muni dëshmi edhe një premtim. Qfar premtimi? Mi kalzu se unë nëse i kalzu e aty në që të kumë taku ty dhe s'ku mujë kur zhove me të bosu më besoj. Atërë thot, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha, mërë një letër edhe ja shkrujti Ebu Bekri radiallahu anhu, thuj nga Muhammedi i birja Abdullahut për Surakën birin e Malikut, ti premtoj
Bylizykt e Kisrajt. Kisraj ka qenë perandori i Persis. Ky po i ik, piven lindjes i për zonën, i maltretun dhe i raskapitun nga rruga, a pi premton këti që po e ndjek, për thot, theotin vendlinjën tonë në Mekë, atje lënë rahat neve, e unë po të garantoj ty që kam i tillon Bylizykt e Kisrajt, mretit Persis, perandoria asaj kohë. E pse o vëllazën shtruat pyqja dhe po e përmbyllim tani me këta, nga e ka marrë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tër këtë bindje, tër këtë vendosmëri. Pse ka qenë kaq i vendosur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Pse nuk u shfrikësu? Pse i ka premtu? Nga se thotë Allahu subhanahu wa ta'ala në një ajet Kur'anit, in tansurullaha yansurkum. Nëse e ndihmoni Allahun, Allahu ju ndihmon juve. Që kjo in, në arabisht është in në shartije, i thojnë, kushtëzore, kushtore. Nëse, kushti është nëse, e ndihmoni ju fejnë e Zotit. Nëse e ndihmoni Allahin, Allah e s'ka nevoj me ndihmu, po fejnë e Zotit. Allahi kam ju ndihmu juve. Nëse e ndihmoni namazin, nëse e ndihmoni Ramazanin, nëse e ndihmoni zekjatin, nëse e ndihmoni haqin, që nuk kupton nëse e falin namazin, nëse e ndihmon Ramazanin, nëse ndihmon dinin e Zotit, li tekunu kelimetullahi el-ulia, me si në fjala e Zotit më e larta. Allahi kam ju ndihmu juve dhe pashyve. E këtë qëtësi, këtu e ka marrë i dërgumi i Zotit. Halo ma shumë që është siguru, surja Kasas i ka zbrit për nga mbeni sallallahu alaihi wasallam gjatë rrugës të hikë. Qka përmbanë komplet surja Kasas, me pak fjallë me përmbledhë ketë ato 12 faqe që ka janë surës Kasas, apo dhe, kretë ato, fillimi dhe fundi qka të përshkruun, e përshunë Allah subhanahu wa ta'ala në surën Kasas, sprovë në të cilën është gjenë Musa a.s. Ju e keni parasysh se, kur ka linë Musa, ata magjistarët i kanë thonë Firaunit se ka me arë një njeri që ka me, po na thoi neve këta shejtan të tonë që ka me arë një njeri që ka me të mund tyje. E njerëzit zullumqarë që i mësu me jetu në korizin e të varfore, se dojnë me lëshu posti. E këllon, shka me bo, me mytë krejtë të thmitë. Shka kini një që ka li ndikon s'ka thminë si këtë vajtë topës që ka me me të gjonë. Edhe këtë vendim me ka dhonë. Edhe i ka mytë krejtë. Në qëtë ko, linë Musa a.s. Ky pëthat me i mytë, e Allahu Gjellara pëthat jo, pi që ty në ti shakimi mytën, unë e këpë thëmë që ty kush ka me gjallë dhe ka me të regu ty e të hakun dhe të vërtetën. E kur lindë, nona e vetë e merë, si qdo nonë, aty shmëria e prindit me rujtë minë e saj, shkon të kujë atje. Thotë Allah, subhanu tala, në qëtë surin, fjetëm surë, thotë u e u hajna ila ummi Musa, edhe i kimi zbrit asaj, shpallje në nonës Musës, edhe i kimi thojnë asaj, fe erdihi, fe erdihi, i jipi asaj, ushteje, fëmijën tënë. O in khifti alej, nëse tut është për ta, fe elkihi filjem, gjuje në ujë. Vëndosë në tabut i ka thonë herë, në tabut ku ishtin në vdekmit, para më të thmira i posa lindur me shtu, me fut në tabut, me jam mbyllë. I zhjet fryma, ka thonë shtirin në tabut. E mirë, masë të ashtin në tabut, që kam i bo? I ka thonë, kur të ashtisht në tabut, fe elkihi filjem. I ka thonë, gjuje i pizor në ujë. Si ka thonë, vendose, kështu Kurani sa precizë. Si ka thonë vendose, shoje ka dale, ka thonë, fe elkihi, jipi zërë. Që është thmija i posalindur, në tabut, me gjujtë, ndeti atje dhe valë të e marë, o ala te khafi, edhe ka thonë mosutut, kur ta gjësh nuj atje s'ki mu tuti, rrëra hatë. Miru sigurova, o zëtë, të besoj t'yje, edhe jo mi bindur se, u kry ty që ashtu kërë thysht, e marë në premtimin. Po po mërzit në une se, e gjenë Firauni bëva ki. O la te khafi, o la te hzeni, e dhe asë mësu mërzit bële heqë, e dhe dhe hartë, komod. I shka pi banë Allahi, nëse dhe të Allahu, unë e për kujdes në për ta. E ku pe qënë Zoti këtë thmi, këtë tabut, pe qënë para shpijes Firauni, që ati që kishdo në urdhëm i mytë këtë thmija. E Allahi pja qënë thmijen, para palatit ti. Edhe e marin atë thmi, edhe i thotë gruje Firauni, që thmi kimi me marë për veti.
se na kanë pru këta zotëna tonë neve hedije. Edhe u rritë në palatin mbretërorë. Thotë në mëngjes e kishë gjujtë nona vetë. E ka gjujtë në ujë. Edhe i tha zotë i mosu tutë, e asë mosu mërzit në mbramja, thotë në hadith që e transmeton Ahmed ibn Hanbeli, rahimahullah. Thotë në mëngjes e ka ushtiju me anën e djathët nona, ndërsa në mbramje anën e majtë e ka ushtiju qatë fmi. Nëse Firauni kërë e kanë marë atë fmi, kanë lypë gjithanse. E kush se bebet i kanë thonë është një grua që jep, edhe kërë e kanë marë e kanë tirë nonën e musë, s'pa e dita kush jënë. Në mëngjes, kërë e kanë të ujë, i ka ushtiju dhe e ka gjujtë në mbramje të shpia të palati i Firaunit. Me qka po dënë me i thonë Allah me këta që po dënë me i të regu që përëmdimi i Zotit dhe në fund këti ajeti, qka i thotë Allah? Inna lera duhu i lejk. Mas ketë saj, po dhëtë musu mërzit, musu vëtët, musu mërzit, se na kemi me ta këthy këtë mi tyje. Kemi me ta këthy tyje, edhe kemi me dërgu, pengamber. Edhe me të vërtet, me ndjes e gjujti mbramje, ja këthy, e ju shtej nona vetë. Dhe në fund që saj sure, thëtë Allah subhanahu wa ta'ala, inë në ledhi i faradha alejke l-Quran, o Muhammed, a i cili ty ta zbriti Kur'anin, dhe ta obligoj Kur'anin tyje, janë i Zotin, Allah e për i thot, a i që ta zbriti ty Kur'anin, lera duke i le maat, ka me të këthy tyje, peqa ty ku të kanë zetë. Po të në i kalzu Allahu Gjellewala, ja ka zbriti këtë sure, gjatë këti rukëtimit, o Muhammed, ti shë i sigurt, që shë ja patalon fjallën nonës Musës, se kemi me ta këthyja djallë, edhe ja kemi këthyja dhe e bënën pengamberë, po të premtojmë dhe ty, si kështu që ta kemi zbrit Kur'anin, Kur'ani është ma i fështirë, se sa kjo rukëdhimi jëtë, se ku mujtë me ta që burakin edhe me që drejt me dinë atje, po ku mdash me i tërgu umetit, se ku shë ndjek këtë rrugë, ka me te i kalu dhe ka me përjetu fështirësi, lodhje, andaj po të garantojmë ty, që që kemi garantu nonën e Musës, po të garantojmë ty e se kemi me të këthy një ditë edhe ty në lindjen tonë. Andaj, këtë siguri e ka vetëm ai i cili e njef Allahun, vetëm ai i cili e njef pushtetin e Zotit, vetëm ai i cili e njef madhështinë e Allahut subhanahu wa taala. E ky njeri që e njef pushtetin dhe madhështinë e Zotit, ky ka bindje në Allahun subhanahu wa taala. Andaj me çet bindje që e morën këtë ajet, i thëjë ati, po të premtoj ty se kemi marr bylizift e Kisrait, mbretit Persis. Po të vazhdoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Erdhë për nga mbejri sasëllem, mas një kohë u shpërngullë me ke përduesh për me të regu këtë njarje, e u këthy për nga mbejri sasëllem e në lindje, vdic për nga mbejri sasëllem e morë khilafetin e Bubekri, mas e Bubekri dhe morë khilafetin e Omerin. Kohën e Omerit u shliru në Persia, musliman, sahabët, e shliru në Persin. Kër e shliru në Persin, hynën edhe në kështjelën, në kalan e Kisrajit, mretit Persis. Edhe i morën kejt ato arin e altën që i patën, mes një tynëve dhe bylizikt. Sëraha ibn Malik në kohën e kësën këtë zaman, në kohën e Omerit plak, i thim, i shtym mo shumë, kër i aqojnë Omerit arin, thëtë ku është Sëraha, thirman i Sërahën, vjenë Sëraha i shtym mo shumë, thëtë Sëraha e kime veti letrën që ta pas shujtë për nga mberi sallallahu alaihi wasallam hijret atje, thëtë po me veti e kam, në zurë Sëraha, hype Omerin hutbe dhe e lezoj letrën. Nga Muhammedi, birë i Abdullahut, për Surakën, birën e Malikut, i premtoj bëllizik e Kisrajit. Thëtë kofshin këto. Thëtë Omeri, rëtë Allah, në tha, vëllahi ka thonë të vërtetën a i zotëria i këti vendit. Ne me këta po du me thonë Allahën që njeri ju zduhet me u bindje në Allahën, subhanu wa ta'ala. Në këna shërbeje neve, kënë djarë historike që me pas bindje të fort në Allahun Gjellewala, në premtimin e Allahu Subhanahu wa ta'ala, se Allahu Gjellewala nuk i humë të dashurit e ti. Allahu Subhanahu wa ta'ala nuk i qënë poshtë dhe nuk i qënë damë ata cilët të ndihmojnë fejnë Allahu Gjellewala. Allahu i ndihma ata cilët të ndihmojnë Allahu në dinin e Zotit. Në boftë Allahu Gjellewala nga ata cilët marim mësime nga këto djarë, në boftë Allahu Gjellewala pe atune që nuk kemi shybe dhe dyshim në ndihmën e Allahu Subhanahu wa ta'ala, në boftë Allahu Gjellewala nga ata të cilët e rujmë këtë fejtë që Allahu Gjellorat në rujë e neve, familje tonë, avlatë e tonë, shëshdinë tonë, e kulu qavli hadhe, estagfirullah e li wa lakum, fa estagfiruhu, innehu huwa al-ghafurur rahim.